Olsi Angela është renditur i pari nga KLP në listën e kandidatëve për prokuror të përgjithshëm. Lista me emrat e renditur u bë publike nga kreu i KLP-s Gent Ibrahimi pas përfundimit të mbledhjes. Bazuar në rezultatet e vlerësimit të përmbushjes së kriterëve të përcaktuara në ligj dhe në rregulloren e cituar më lart, kandidatët renditen si më poshtë. Olsi Angela 459 pikë. Arta Marku 406 pikë. Fationa Memçaj 362 pikë. Tashmë lista me pikot e renditura do t'i dërgohet kuvendit, pasi të kaloja fati tretëtori i ankimimit të kandidatëve. Kreu i KLP-s u shpreh se beson se kuvendi në shembullin e tyre do të votojë të pari në listë. Kuvendi ka kompetencën kushtetuese që të zgjidhë secilin prej tre kandidatëve, edhe të tretin në rast se dëshiron kuvendi. Sidoqoftë, unë besoj që në frymën e reformës, e cila i mëshon fort meritokracisë, i mëshon fort depolitizimit në procesin e përzgjedhjes së anëtarëve dhe drejtuesve të organeve të sistemit të drejtësisë, edhe kuvendi shpresoj të marrë parasysh pozicionin e Këshillit të lartë prokurorisë dhe të votojë atë që ne renditëm të parë. Një ditë më parë prokuroria e përkohshme Arta Marku dhe dy prokurorët Olsi Angela dhe Fationa Memçaj paraqitën përpara Këshillit platformën e tyre. 11 anëtarët e KLP-s kishin maksimalisht 50 pikë në total për katër kriteret e përcaktuara. Lista e renditur do t'i dërgohet kuvendit, i cili duhet të zgjidhë një nga tre kandidatët me 84 vota, e në rast se kjo nuk realizohet, automatikisht prokurori i përgjithshëm zgjidhet kandidati i renditur i pari.